Faleminderit për një fushat pozitive. Faleminderit, faleminderit atyre që janë këtu, atyre që janë ke shkallët, atyre që janë balkon, ju duam shumë, ju duam shumë. Faleminderit që keni ardhur në një hapësirë që e gjetëm shesht ndërtimi për pallat dhe me insistimin e komunitetit Laprakës e kthyem ashtu siç ishte, fusha e bukur, dinjitoze e gjelbër për Laprakës. Kjo është diferenca mes atyre që kishin mundësinë ta bënin Tiranën dhe nuk e bën dot. E kishin mundësinë punonin për këtë qytet dhe ju ngeci ora. E kishin mundësinë punonin për rinin dhe na lan vitrinën dhe kristalin. E kishin mundësinë dhe e shfrytzuan keq. Ne mundohemi që çdo minutë ta shfrytzojmë për mirë, për të bërë mirë, që punët ecin përpara, që t'i lëmë vendin më të mirë se ç'e gjetëm, më të bukur se ç'e gjetëm, më të zhvilluar se ç'e gjetëm, më të pasur se ç'e gjetëm. Ja ku jemi sot, në këtë ditë, karta e studentit që ishte pakti që kryeministri Edi Rama nënshkroi me studentët ka kapur 1000 shërbime. Karta e studentit me më shumë shërbime sot në të gjithë Europën. Ja ku jemi sot, kanë mbaruar pjesa e karabinave për 8 konvikte të reja të Universiteti Bujqësor, atje ku ata me dy gishtat për pjetë liri demokraci zaptonin e shfrytzonin partinë si licencë për të zaptuar konvikte. I çliruam konviktet jo vetëm aty, i çliruam tek inxhinieria ku sapo kanë mbaruar me KFV-n, i çliruam tek mjekësia ku sa kanë mbaruar dy godinat e para, i çliruam qytetin studenti, sepse ne besojmë që çdo djalë dhe vajzë, nëse vjen nga Tepelena apo se nëse vjen nga Tropoja, nëse vjen nga Kuksi apo nga Kulçyra, duhet ketë një shans për sukses në kryeqytet. Duhet ketë një shans për t'ia dalë. Ka 12 parti ose 12 koalicione në garë. Është vetëm një parti që i ka dhënë shancin çdo djali dhe çdo vajze të shkëlqejë, të kontribuojë, të përfaqësohet, kandidojë, të zgjidhet në këshilla bashkiake, në parlament, është vetëm Partia Socialiste e Shqipërisë. Në një parti tjetër, unë nuk do isha këtu sot, sepse unë jam kunati i askujt. Unë jam dhëndri i askujt. Unë jam djali i askujt. Në partitë të tjera duhet të jesh patjetër djali, si ai ngërdec, duhet të jesh patjetër kunati, si ai pesvilave, duhet të jesh patjetër dhëndri që i merr terrenet sportive dhe i bën pallate për të bërë hajër. Vetëm në Partinë Socialiste të Shqipërisë, një djalë që është rritur pa prind, një djalë që vjen nga një familje pa ndonjë emër të madh, një vajzë që është rritur me forcat e veta, një vajzë që është kthyer nga emigracioni, dikush që është rritur në shtëpi të fëmis, dikush që vjen nga provincat e Shqipërisë, i jepet shansi të bëhet dikushi, të tregojë çfarë di të bëjë e të na përvajsojë në parlamentin e Shqipërisë. Kjo është diferenca. Po vija tani me Edin nga një takim me një komunitet i ushtarëve tuaj që kishin filluar biznese në teknologjinë e informacionit. Disa prej tyre prodhonin kriptomoneda, disa të tjerë gjatë pandemisë me laptopin e tyre kishin hapur një biznes ose dyqane online ose shërbime këshillimi, të gjitha startupet suksesshme. Dhe më kujtua kur bëm një takim të ngjashëm këtu në Laprakë para pak vitesh, ne diskutonim vitrinën dhe kristalin. Ne diskutonim shkollat që pagueshin me clearing. Ne diskutonim se si shkolla paguaj me damixhan rakije ose me lata drush. Ne diskutonim se si fëmijët e fashistëve italian ishin bërë doktor me diploma këtu pa shkelur ndonjëherë në Tiranë. Ne diskutonim se si një burgosur me burgim të përjetshëm mbaronte juridikun pa dalë ndonjëherë nga burgu për ajrosje. Jemi dita me natën ku kemi qenë, por më e mira është përpara. Më e mira është përpara, më e mira është përpara. Kur unë kam votuar për herë të parë, kisha ardhur për pushime nga Amerika. Ishte viti 2000. Edhe thasha, ka vlerë vota ime dhe e provova. Votova për Edi Ramën, kryetar bashkie për herë të parë, dhe kur u largova ndjeja krenarishme me votën time. I kisha dhënë besimin dikujt që pastroi lanën, që pastroi parkun Rinia, që i solli vlerë Tiranës, që i shtoi ngjyra qytetit. Kur dilte Tirana nëpër gazeta, nëpër revista, nëpër televizion ndërkombëtar, thosha, kam edhe unë një kontribut, se kam dhënë një votë për një njerëz që transformoi qytetin. E kam njohur Edi Ramën për ditë në 15 vitet e fundit. Dhe ditë ju them që është dikush që jeton me ritmin e rinis, jeton me pulsin e rinis, jeton me ëndrat e çunave dhe gocave të qytetit tonë dhe gjithë Shqipërisë tonë.
Ndaj duat ju shoft të gjithë në këmp për Edi Ramën dhe për Partinë Socialistët Shqipërisë. Teksa afrohemi këto dy javë. Ka ngelur vetëm 300 orë dhe dua që secili prej jush këto 300 orë të përkushtohet për Edin ashtu si Edi është përkushtuar për ne të gjithë gjatë gjithë kësaj kohe. Faleminderit dhe presim një duart rokitje kryeministrin e Shqipërisë dhe mikun më të madh të trimëve. Edi Ramën!